rektor Gjata. A ka marrë titull honoris causa Christian Solinas, që është presidenti rajonit të Sardenjas në Itali? Atëherë përgjigjja është po aq e drejtpërdrejtë sa pyetja. Solinas nuk ka qenë asnjëherë pedagog as i ftuar i Universitetit Mjekësisë Tiranës dhe nuk ka marrë dhe as nuk ka qenë planifikues edhe për këtë vit që jemi për vitin 2023 ne kemi përcaktuar dy titujt honoris causa që kemi drejt të japim dhe që bëhet fjalë për zotin Dirk Pikuth që është shefi i departamentit të imazhërisë të Universitetit të Saarbrückenit në Gjermani. Dhe personi tjetër është Giuseppe D'Amato, që është një miku jonë i vjetër, i cili na ka mbështetur gjithmonë domos në marrëveshjet, në marrëdhëniet që ne kemi pas me Universitetin e Parë. Gubernatori Solinas ose presidenti Solinas, edhe unë e mora vesh nëpërmjet shtypit, nuk e qenë asnjëherë në listën e titujve doktor honoris causa që ka universiteti dhe nuk e qenë asnjëherë i ftuar si pedagog i huaj universitetin tonë. Megjithsa universiteti e ka një nga politikat e veta që ne ftojmë shumë lektorë të huaj në formën e pedagogëve të ftuar për të mirësuar mësimdhënien ose në leksione të hapura, duke filluar që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Italia e tjerë, por Solinas nuk ka qenë ndonjëherë pjesë e proceseve mësimdhënse.